Përshëndetje të gjithve, tema videos së sotme është Neozema Cerania, shkaterues i padukshëm i kolonive gjedimrit. Një nga problemet në bledërinë moderne janë sëmundjet kërpullore që infektojnë zorët e bledve. Microspordiumi ose Microspordiumi Neozema Cerania është një armik shumë i madh dhe është shkaktar për zhdukjen e shumë kolonive pa e kuptuar gjedimrit. Neozema është një parazit që infektojnë qelizët në sistemin tretës të bledës. Ky parazit ka shumë efekte të dëmshme tek bledët si degenerim të gjendrave hipofaringeale, degenerim të zorrës së mesme, reduktim të absorbimit të nutrientëve ose lëndëve ushqyese, rrit stresin energjetik, ul imunitetin e bletës, bleta fillon herët daljen për kullot, humb orientimin për të gjetur kosheren dhe ul jetëgjatësinë e bletës dhe ul rezervat ushqimore të kolonisë. Ju do të shikoni tre simptoma kryesore dhe të thjeshta që ju çojnë të sëmundja e neozemës. Do të shikoni bletë që zvarritën përpara kosherës tuaj, këtë simptomë japin edhe sëmundjet të tjera të bletëve, por duhet ta merrni në konsiderat. Simptoma tjetër, por jo shumë e saktë, është kur bletët i mbajnë krahët e tyre në formën e shkronjës K. Bletët normalisht i mbajnë krahët e mbyllur mbi kurrizin e tyre, po kur janë të sëmura, ato i mbajnë krahët e hapura si në video, pra në formën e shkronjës K. Simptoma e tretë që vërteton që bletët tuaja vuajnë nga Neozema Cerania është fekale e bletëve në hyrjet e kosherëve dhe muret e saj. Një simptom tjetër, por që do shumë vëmendje të kuptohet, është edhe zhvillimi ngadalti kolonisë gjatë pranverës. Këto simptoma gjithsesi nuk janë 100% të sigurta që bletët tuaja kanë neozema. Vërtetimi 100% i saktë i neozemës bëhet vetëm me analizë tek mjeku i bletëve tuaja. Bletarët duhet të kenë një kujdes të veçantë për këtë sëmundje, ashtu siç kanë edhe për varroën. Është e këshillueshme që të bën analiza për të kontrolluar përqindjen e neozemës në zorrët e bletëve, por edhe nëse nuk është e mundur, mjafton të trajtohet 3 herë në vit sipas zonës, në zonën time mars, korri, gusht dhe shtator ose tetor. Neozema është një sëmundje që shfaqet më shumë gjatë vjeshtës dhe dimrit, duke qenë se bletët qëndrojnë shumë kohë brenda kosherës për shkak të kohës së keqe dhe nuk arrin të bëjnë fluturimet e pastrimit dhe mbikarkojnë fshikësin e tyre duke ndihmuar që të rritet edhe numri i neozemës në zorrët e tyre. Gjithsesi, për sigurinë tuaj maksimale duhet të bëni 3 trajtime. Pra, 2 trajtimet e detyrueshme janë sipas zonës në muajin mars-prill dhe muaj shtator-tetor, tani para përgatitje për dimër, dhe mund të bëni një trajtim të mesëm sipas zonës në muajin korrik-gusht, gjithmonë pas kullotës kryesore. Sugjeroj gjithashtu që bugaçet apo ushqime të ngurta që mund të vendosni të kenë me patjetër një përmbërës kundër neozemës. Bugaçet ose ushqimi i ngurtë ngarkojnë shumë herë më shumë se sa mjalti pastër fshikësën e bletës me mbetje. Kështu që siguroni që bletët tuaj të kenë mjaftueshëm ushqim, mjalt për të dimëruar dhe mos t'i vendosni bugaçe ose ushqim të ngurtë dhe nëse vendosni, siguroni që të kenë një ilaç kundër neozemës në përbërjen e tyre. Kini kujdes ndaj neozemës, sepse nëse ndihmohet edhe nga varroa ose faktorë të tjerë, mund të sjellë vdekjen e kolonive të tuaja gjatë dimrit. Nëse keni pyetje apo dyshime, ju lutem të lini komente. Mos harroni të bëni pëlqej dhe abonohu ose like dhe subscribe për më shumë video të tjera. Ju falenderoj për vëmendjen, shihnimi në videon e radhës. Gjithsesi në komente mund të sugjeroni temën e videos së radhës që ju do dëshironit. Faleminderit, miropafshim.